Ah, beh, Dercuzzi. Oh, ianesimo bodit! Oh my god, Dercuzzi. Oh, ciao, che me rimong! Oh, shit! A munët kjo me bo parkour? Ah, s'o po bojnë ka kjo parkour. Ah, pëshur. Jo, përshëndet i shqipe dhe mirë sa erdhe të një video reprikemi. Mirë sa erdhe shqipe të loja shqipe që mas shumë ti ma keni rekomandu. Një loj shqipe që nuk e di sa pre jufem keni thonë me lujt shqipe Minecraft. Onsht era e parë shqipe që une, dhe me thënë një të mpo, as vet nuk e di mas parë që shluhet kjo loj, as vet nuk e di shka du të me bo dhe qëka është esencat e kjo loj, dhe me thënë Minecraft shqipe, pese që jo krete njif, një s'kam nevoj tash me shpjegue, nuk e di shqipe që është esenca Minecraftet, aden, kështu, mjë kalzu drejt, apet, pjo thëmë, si loj, kur së m'ka pëlqy mu, ajo që së është e mirë, tash, më si nga të rëni, më s'po thëmë së e mirë, po po thëmë së m'ka pëlqy mu, dhe e mojnë men, për shemëll, kur që të lojen, para as disa vjetë, shqipe, u konë djali vlovit të lujt. Edhe mu më thoi, kese më thotë bac, aden, o bac. Edhe më thoi ke mu, o bac, pse s'pelun, thoi ke Minecraftin, adin sa njerëz e dënë këtë loj. Tani thoshem, që kombe që ke loj Minecraft, aden? Ajde tha këshyre, tani aj hecke, nuk e di që abojnë, ke i prishke që ta senet. Tani une, me kalzu drejt si e po që është loja e pikselume dhe me thonë me kësi kuba, me kësi jeni toj po këta katrura që i ka vetë Minecrafti. Thoj shumë, ja be vla qan ke loj pali dhe që a kime bon vesh të thyk si kuba apo kocka që a me thonë. Mirë po, apet që për thëmë nuk e di kur se kom lojt këshu këtë loj, kështu me thonë. As vet, as një tube, i qkura, dhe në që lulla ku poska. Ta lulla du të mi thuja po. E qana vesh pak, open inventory, vesh pak. Oke, qëtu dhe me thonë e kjena inventory, në unë kokam që kjo zezak, ja? Dhe me thonë qëtu e kjena crafting, që do na mujna me bon craft. Këto dhe me thonë është libra, por me na kalzue se qka me kryue edhe qka tjep qa ja. Dhe me thonë magenta dye, nuk e di qonkja. Oke, dhe me thonë lule, pi luleve na kryue që kja. Vesh pak, unë e lule s'kam. Jo, vesh lule të kuqe kam. Oke, pi luleve të kuqeve, po kryue red dye. Vesh pa, kja red dye, koka, red dye mdo këtë koka dishka në gjyre ku që po shkrun. Këto do me thonë janë red candle, oke kjo është qiri. Nuk e di shqipe, po kam qef me i marë që ta farë lullet që pishena për toka, dhe pse nuk e di. Këto mdo këtë Minecraft mund është me shku të poshtë, apo për shemo në për vene edhe me bo mine. Adin, se vetë fjolla për të kalzen Minecraft, shqipe i bjerë me bo mine. Oke, nuk e di ku jem të shku që ne të poshtë. Oke, që kje po thej ka pak ma ka dal. Aha, vetëm pak. Masi po thejt ma ka dal, kja i bjen që është. Qysh me thonë, është. Oke, dhe me thonë me këtë tjetërën, për muj keme qit. Oke, që atje ko ka shumë terë. Nuk e di kje loja Minecraft, ta mundët mu konë horror. Po, i kom lujtu në disa loja që ka qenë se Minecraft, i kështu, horror edhin. Edhe në konë ko gjatë frishme, muj me thonë, ama është ko ka terë. Oke, që tu po shëtë dishka me në qo mjep kjo? A i dhe të thejet, okej. One hour later. Oh my god, dhe ku po thejka. Vesh pak, pëse së më dha kur gjon? Që është së më dha kur gjon? Këtu përshkrun që është... Okej, dhe me thonë që të gurin nuk po mundet me e thuj, janë këtu dhe me thonë ko ka... Oh, uj, uj, po më qënë të tje. Vesh pak. Oh my god. Oh, oh, ku shumë mërë kjo? Vesh pak, what? Ku jam kështu mërë vlo? Vesh pak, e nuj? A muj përpjet me shku? Oke. Vete pak, what the hell? Kush ka i që më gjujti me shigjet për vlu? Vesh pak, kush ta mërë që s'ko ka kje loj horror? Oke, që shto të më thonë mujna me inimu vetit për me shku përpjet. Shëqer, oke, shëqer. Vesh pak, a mujna me shku nalt? Oke, nalt, po du shqipe me shku, s'po du me ne qëtu. A mu, vesh pak, të më thonë me qka duhet, une me marë shqipe për me thuj ma shpejt këtu. Kush për juve e din? Po mënaj, e di që e dini, po... O, pas na jet? Ha, mu pas ka ngull? A, së në mujt ashen e me dal ani, apo? Të me thonë, për me dal, duen... Qështu, okej. O, apëshe, që janë nisa më jam su Minecraftit. Okej, vishpak. O, që kja po thënë ma shpejt, jine toj po? Qonë që kja që e kam dorë, vishpak. Op, jo, kape. A, bërq la, ko ka kësi drun. Fjellimi drun në që është i pa i log. Ja din qka që, dhe me thonë që që kja. A, është qaj. Okej, vish pak. What, që a jënë këta? A jënë pulla? O, shikën e vez, kam pon pulla të pasha zotin. O, zot, që në mërë. Ma zikur ka me pulla kje loj, pon pëlqen. Që t'i shpja ban me penda. What, që a ko ka në këta pulla të mërë këtë.
Veç pak mos më thuj. O, ky çon ky këtu. O, po më merr mendja që on dërkuc. O, dërkuc, okay. Të më thon na duhet me hunger. O, kjo këtu? O, blet. Veç pak bleta mundet me bom mjalt, apo ku e ke bom mjaltën ti, ha? Blet? A ke bom mjalt në kon? Okay, kse po më han. Nuk e di shipa po po më han. O, shur në kjo tjetra kem do kët lop, apo? O, lo, okay. M'fal, po du't me t'myt. Oh my god, pse s'po mytët? Oh, e myta lopën, okej, okay, m'fal një shipe po mu desh me mytë se n'duhet me hongër këtu, apo? Sa është edhe me mbjetim. Tërë më thonë, mishi lopë, sa mu du't me vesh pak, janë si natë mu bon. Oh my god, këtu m'do këtë du't Minecraft sa e di une. Jo që e di për Minecraft që ndodhë mirë, po du't me fjetë, apo? Këtë bon të natë. Oh my god, kush di më që shme kriju shtratin këtë? Pale kush më vjen, që ata njerës me shigjita. O, oh, qëfar të arë, që të të push me shku. Oke, okay, nuk e kam menen me shku. Shipe, nuk jem të dit që shme kriju shtrat o vlo, kom e vdik qëtu në. Shpaka, mu i me fjet në për naj kasull, në për naj far shpel o vlo. Që të ku ka veni bukur, po që shme fjet se. Vetëm pak se më duhet shipe me hongër, vetëm pak të haj mishin e lupës. Oke. Okay. Dhe me thonë mishi lopës. Po ma shtën. Dhe me thonë që anin në kona djallë koka për me hongër mish. Knina koka dhe me thonë zemra adin. Qose e ki zemrën dhe me thonë dëpë qose të sulmaj në ajo. Dhe me thonë shipe unë e kom e vdikë qitu se si jam të di që shme kryu shtratin. Ose vetëm pak ta kuptaj pak loj, vesh pak. Mu fësha me thuj që tonë dhe pse shumë ka dalë për thënë, vetëm pak. Vetëm pak shipe se qitu bon senet kreft, vesh pak. Oh shit! Haha, ku shke mërë kë? Vesh pak që a eksplodoj kë zombi mërë? Vesh pak që a ke kë sen që eksplodoj mërë? Ku shke mërë kë se si më të po shumë tero? Oh! Oh, zombi! Oh, vlo, qërën e zombit? Zombit po eksplodojnë edhe po mjopin kësi sen e mu. Vetëm pak, zombi, qëtësano zombi, vesh pak që më po du me kreju dishka vlo. Oh, që mërë zemër saj posna? Oh my god! Tu zemra i pas na vetëm. A, komedik shipe. Ta këshyrmi me qita senat, mos po mui me kryu shtrat. Niksi birch log po kryen birch plank. A jo bre. Leather, vesh pak me leather, s'po kryen kur gjoa. What the fuck man. Me stick. A, vetëm një stick e pas na. Qish me kryu shtratin? Komedik. Deka. Vetëm pak, që apo shë që tu me ngjyrë? Oh my god, shikën e shipe. Të që kjo veni pos ka dritë në Minecraft. Vesh pak, a pos ka edhe qenë këtu, ha? Oh, jëm ti një, oh, kjo me shigjet, oh my god, what the fuck? Që omër kjo Minecraft i kështu? Shikën e këta njerës me shigjet, qaj qeni ko ka i veti, vlo. Ajnë toj po, shipe, qaj uj ku pishkën që ati njerit me shigjet. Aj ko ka gjyëtar. A bën me di... Oh, që shi gjitha? Vesh pak, a bën mja marrë që të senën? Qa ka mërë që të? Vesh pak, qësh mja marrë? Qësh me hapë mërë vla, mës du të me thuj, bro? Oh, shit! Oh, let's go! Oh, ujqit, ikni. Oh, shipa, kini po. Oh, që këtë tjetër, kini na. Vetëm pak, shipa. O, oh, kushën shtaj të nëtu atje, që mërë zombit e tjerë këtu, kushën këta të nëtu në ujmër? Oh my god, kom e vdik, vish pak, a di në shipe sa senet mik... O, oh, zombi tjetër, shumë senem ka në dhonë në shipe të që... O, oh, që zombi i vërtet, po dënë me mongë, rikë mërë? A, ah, fërë zoni po bojkën... O, oh, që kam... A natën për rikën zombi ta? O, oh, zët me shigjit, jenë të mgjujt, o, se më të po kur gjonë... Vesh pak, nuj me inja dhe nuj jo problem me inse dhe nuj dhe me thonë dalin ata fqata që për nëtojshin këto në përuj, ku përdi? Vetëm pak, unë e diqka me bon shipe, vetëm pak, aaa, për ne jam se shpet Minecraftit. Ta është diqka bëjën e, e kreja e qështu. Edhe ta është unë e hinë që të mrena. Edhe e kreja e që të posh një shpi. Një shpi, po, shpi ta momet. A din qka për me nej, dhe me thonë, qështu hinë. Edhe... A, s'ka masibe torch, a, be ta kisha pos një asif... Një flok për me bo drit, vetëm pak, si jam të mujt me fjet. Ta shipe ku morë shumë sene, unë e piqatina kon vjell. Kjo është një salmon.
A, wooden pickaxe, shikane shipe. E kena marr një pickaxe. Oh. A, a, zombi. Oh my god. Vesh pak, që shtypët pa uzë më loja. Vesh pak, vesh pak, merë qatë pickaxe-in. Jo, jo, wooden pickaxe-it. Sakicën. A, a, ta shta koj nonën me sakicën e. Bam. Ho, më ka godite akimu. A, a, zombi, zombi, a. E, myta. Players me të tha Adventure Monster Hunter. Oh, që më ka dhonë? Sot lejnë ka në rahat më këtu këta. Dhe me thonë shqipe më ka dhonë, vish pak, më ka dhonë qëtë Rotten Flesh. A, mishi kalbët. Pastaj më ka dhonë chestin. Vish pak. Chestin? Qonë këtë chest? What? A, qështu për mu i keme hopa? Aha, chesti ku ka përmirujt senët. Vish pak, e qështu mu i tash me morë me shtin qonë teme apet, apo du të me thynë është? Ashtë ta do të me thuj pas taj, a që, okej. Okay. Problemi maj madh me i Minecraftit, nuk jem të di që shme kryu e shtratin. A, be, Dirkuc. O, ja nisi mu bot dit. Oh my god, Dirkuc. O, oh, qo kje meri mong. A, oh, shit, no, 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 what the fuck, bro. What the fuck. O, oh, shit, qo kje se një kuq mëre. A mu në të kjo me bo parkur? A, së po bojnë ka kjo parkur. A, të pëshur. A, oh my god, që më kyseni këtu, oj, sot, oj, ka me mongër. Ka me mongër, o vlo. Që më që shme bënë, o vlo, o është meri mongë, ka qa dreqin, o. Ho, që shme në gjitë ka përpjet. Po qa mu t'je t'u do është, pimeje. O, që kjo zombi me vlo. O vlo, vetëm pak, a kumi Minecraft horror, a kumi Minecraft java mërë me lujtën e. Vesh pak shipe, mos është version një zombive kjo vlo. Oj pula, një mane be pula besis. A, nashta nuj s'munet me hinja i farseni. A, nashta. Vesh pak shipe. Vesh pak shipe, unë qkajt e purë shishto. Se nuj s'munet me hinj kjo tash. Oh my god. Unë e di shipe se të Minecrafti, seni maj fort që është, është shpata e diamantit, apo? Apo shpat. A, që viz. Okej. Okay. Ta hoj na vezën. O, më, e gjujti. O, po dole gjujti vezën. Që tu e i një mërë? Dita e dytë, po thot. Dita e dytë? Po dita e dytë, sikur dita e spëdi e sa. Oke, okay, vesh pak. Dhe me thonë, na shqipe ti mysë me lopët. Më falë një shqipe që po bo na i keq. O, sa shpet për mytë ke me qëtë senën lopën. O, sa po më dhimë. Shqipe më falë një. Më falë një shqipe që po bo na i keq. Mirë po... Duhet me mbjetu, pull më falbe pull. Oke okay. Unë e shqipe tash duhet pak me bon ex... O! Oh! Që ta zombit o vlo. Interesante koka, na? Ja nisi muzika ka pak. I shkon mirë shqipe që ke loj me na dhon ma shumë muzik njëve. Që tash, oke okay, vish pak se kena mor. Kena mor shqipe feather. Kena mor lpendra. Edhe pull, o oh, pull t'pa pjek me. A, duhet me pjek pullë, na? Oh my god. Me pjek pullën, po ku me pjek se? U mas pojë sem të dit me kryu shtrat. Thoj ka me pjek pullën, vish pak, qysh më ull. Da me thonë që ta shumë, qon kjo se? Uj, o, ujk, ujk. Oh my god, e ku myt ujk unë shipe. Pasha zotin, ujk u i atina gjetarit. Oh my god, po më pëlqeka që ke muzika në Minecraft. Vetëm pak tjel që edhe pak zonën. Oke, okay, më duhet me hunger. Ta rimbushi qatë energjin që të. Ka sale zet hojka. Sale, o, oh, ma rriti edhe këtë, o, oh, ma rriti zemrat mi rriti. A, ah, ta shpo muj me vrapu. Okej. Okay. Oh my god, që ta drunë besej që du të mi morë. A, i deku pe thënë drunën. Vesh pak, a, ah, vetëm pak, se drunën e thënë do këtë me sakic drunët. E, me sakic të gurët. Jo më rati nalt. Që tu, okej, okay, a, i dita shuj, a, pi thënë shpejt. A, ah, ta shma shpejt. A, pësheshi pese që shtu, po du ka mja bon. Po du ka me e qit, o, oh, që ta lullet. Ta lullet shqipe, nuk e dit qa ish pun aty në... O, oh, shikane që shponëtoj në përruj që ta senët, o vlo. Shikane qëfar pishë, qëfar kryje 4 euro, vlo. E myta! A, ah, ku ka mësosh o këta pët? Oh my god, me i nuj pët hoj kanë këta. Ma mirë, s'po i nuj heq. Vetëm pak, ta mys me qëtë blitën. O, oh, se po më vjen keq, më falë be blit. Më falë, po sen s'po na jep ke heq. O, oh, qonë qaj sen i zi që atje. Vetëm pak shqipe se kum po dishka o vlo. Që tu po është kum po dishka një njeri i zi. Edhe nuk e di pse ju kanë ndryshu ta shqipe kësoj lujes në gjyra. Ine to e po? Qfar në gjyrë ko?
Do me thonë një herë e pat ngjyrën e gjelbërt bari, ta shikon. Ajni to e po. Mos më ka hunger, nai sen më rëmua dhe ma ka ndr... Mos më ka hunger bleta më vëllai. Okej. Okay. E po është shipën një njeri zic aty, po më nai një krijes zic. Po sun jam të mujt më me po, nuk e di ku shkoj. Besoj shipë se ka këtu më shumë kofsh se sa vetëm një Ni pull, ni lup. Nuk e di, qaj këtë sen, mos jem për mi hunger. Oh, sweet berries. Yes, bemi krejt. Si sweet berries qipe për mi hunger, janë si, qysh me thonë, fruta. Okej, okay, bemi krejt mi hunger këta, se na duhe nive. Kan me na u dosht. Oh, shune lepra, ta janë lepra që ata që puksejn. Oh my god, pritni. Oh my god, pritni që aty. Nuk besoj shipe se... Vesh pa kushtu të mungër! Kush ke të mungër, pse po mu për energjia, shikëne! Lepër, nalu, lepër! Oh my god, ku po inkë ta në për kësi senet vogë, lëmë së më po muj me inkë du. O lepër, nalu! Aj, myta, më fa lepër! A new recipes unlock, check your recipe book. Walk button, walk pressure plate, stack, red pie crafting table. Vesh pak, qaj e libra po thot e recetës. Po libra e recetës, që e o vlo, kur Jones po më kalzon që a me kryu këtu? Purple dye, crafting table, po mund po du me më kalzu qysh me kryu e shtrotin. A përshet, duhet me hunger tash dishka. Vesh pak shqipe, ti heki që ta sena që s'na vynë, që ton që tu. Ta mormi këtë zolen që tu. Leather, likura s'na duhet, oke okay, buka. Qeste s'na duhet. Ok, login ashtë alë që kja ok planks. Oke, okay, ta hojna pra që t'pullën. Jo, këtë lej për një nga të hongër njerë. O, jam e lmue, no! Aj, që akum hongër mëre, jam e lmue, i në to e përshë përma qëtë me gjelë për të përshë atë farë ushimin. Ej, që onë të ndodhë mëre. Vesh pak të hoj për bukën. Oh my god, okej, okay. Sa po të arrit ka bukën, i në to e përshë për buka. Buka po të arrit ka energjin full, ko ka një ndër ushimeve matë furta. Të me thonë si fillim për mu. Se ma vonë tash nuk i dihet ma vonë qka është ma e mira këtu. Oke, okay, qëtu shqipe pëshën një vend malë. Për me i posh, për sem të dosh me i. Kisha pos shef shqipe me gjithë një. A i vetëm pulla po ka vlo këtu. Se s'ka dele. O, oh, që delja! Që delja! O, oh! Oh, energjim të u, bon dele që kja. Yes! Me! O, oh, dhe mish për tjepka. E më i pull, pak. Brown mushroom, raw mutton, vesh pak. Asë më ka dhonë delja si far lesha. Vula, dinë vo o ol quët ajo. Dhe më thonë, a ke mëre, a ke delja, mos ke cjap. Oh my god, nuk e di, mos ke dhi. Ok, dhe më thonë që tu poska, që edhe një që ati push ku kuka. Oh, jo, plot poska. Vesh pak. A, jo mërë që ku më paska dhonë, më falni për shqipe se jem nga truket. E myta atë që delën, shqipe më falni që po jem aqë jash, për mirë po më duhet mishi. Që më lopa, sa shpejt po vrapën. Oke, okay, lopa nuk mundet me mësull mua, oke, okay, jenë lop të mira këta. Do me thonë shqipe, ta këshyrmi tash qysh mujna me kryue, një shtrat. Do me thonë ku janë plankat, planks, walk planks. Pse s'po ma qëtë me kryu? White wall edhe plenka. Vesh pak, mos duhet ndukët vesh tre plenka mi qita po. Vesh pak, qysh mush be vlo. Oh my god. Aha, okej, okay, qështu po duka me qit cupa. O vlo, pse s'on shtu u kryu shtroti? Do me thonë me plenka edhe me ula. Vesh pak, crafting table. Vesh pak, mos duhet me kryu njëherë na qëtë crafting table. Vetëm pak shqipe. E mazi ta kryu e këtë crafting table. Mos duhet... me cheat për shemol, qëtu. What the fuck is this? Crafting table, që për qysh me për... Ah, oh, shikën e tash, që për ndonë. No way. A në të e po që janë t'jam su Minecraft-e. Që e shtroti? Që e shtroti që shpëtuka? Dë me thonë tre ula, tre plenka, kryama. Oh my god. Që... Qysh me fi... Oh, sweet dreams, baby boy. Oh my god, oh my god. Minecraft, what the hell is Minecraft? Pse më shka që shtirë Minecraft? Do me thonë që shtu po duka me bon senet. Do me thonë që ku i posna këtë senet të në këtu. Do me thonë për momentin, që ku e kam flokën, stikin, e kam këtë pjatën e kopurdhave, pas ta e kam këtë gardhen.
Edhe shumë sen e tjerë kanë me na u hapë për momente, për kam qef vesh që shto me Elonën, e? A që që kje senja ku ka për me bon crafting për ma shumë sene? E që kje që e posë këmune e këtu, kem duke të ku ka 4 cupa, vetëm pak, do me thonë shqipe, mi ka lëzut drejt, une po kam qef me që kash me nol Minecraftin. Do me thonë shqipe, më keni po, jem kont katastrofë kështu në gameplay, ej, e pranoj, tash mësë janisti, naj koment me thonë spodin me lujtë, se une, ashtu kështu as nuk e komenën, ashta me lujtë, mo me këtë luj, po vetë, arsua shqipe pse e kom lujtë që të luj, është se më keni thonë shumë. A din sa komente ku morë për këtë lujt. Dhe me thonë, nuk është që tash kove të funit më keni thonë me lujt. Po më keni thonë me lujt që një vjet a dy vjet nën stëp ka pas komente që soj lujës. Ama une e kum di se qëfar lujën shkje dhe s'kum dosh me lujt. Mirë po s'kum i me lujt vet. E ajtë thash së ta provoj t'hi me lujt e ta këshurja din qa ka qa s'ko këtu. Nuk është lujë e kiqë. A pet pjo thonë mirë po a pet qipim në varet për juve. Në qëse shët që t'lujën pe pëlqenë shumë. Edhe po kanë qef njerës që me vazhdu me bo dhe najsen këtu që i din se ja kam që ako me bo mirë po me eksploru pak atë i nashtë amsojnë a najsen. A tërë shqipe ju e din që atët me bo like edhe me komentu. Qo se ju pëlqenë ve vazhdojnë a qo se s'ju pëlqenë e lojnë a me një pjesë. Kështë që ka që ka qenë shqipe kjelluj, ju rritë zoti edhe miru povshim.